Paratisja Nikola Gruevski nga Macedonia vazhdon të jetë top lajm gjithandej. Lajmet për të orë qas po ndryshon, ndërsa ish kryeministri tashmë i dënuar Gruevski me aratisin e tij arriti të përzihet disa vende tjera në Ballkan. Tani të gjithë autoritetet e vendeve të Ballkanit pyesin se si ka mundur ai t'u ahet të gjithë organeve dhe të ikë dënimit. Intervista javore speciale në TVB2 i ka kushtuar kohë përgjigjeve të zëvendës ministrit të brendshëm Agim Nuhiut. Mirë se takohemi zotri Nuhiu. Mirë se u gjetë. Si ka kaluar i dënuari Nikola Gruevski kufit e vendit nga cila anë dhe si ka shkuar në Shqipëri? Shërbimet e Ministrisë së Brendshme kanë nisur hetimet kriminalistike për të verifikuar dhe për të provuar çdo informacion, çdo indikacion dhe çdo skenar të mundshëm të aratisjes së zotit Gruevski nga territori i Maqedonisë. A keni informacione se legalisht ose ilegalisht ka kaluar kufit e Maqedonisë? Deri më tani, ne kemi informacione të verifikuara se në gjitha pikat kufitare të Maqedonisë, ai nuk ka kaluar në mënyrë legale. A ka qenë ai i transferuar në tjetër person apo ka kaluar plotësisht me identitetin e tij të plotë? Ju thash që shërbimet e Ministrisë së Brendshme i kanë shtyrë aktivitetet për të konsumuar të gjitha mundësitë. Çdo segment, të çdo skenari të mundshëm, tani për tani nuk mund të japim asnjë detaj për opinionin e gjerë. Zotri Nuhiu, çfarë ka bërë policia këtë fundjavë në Shkup dhe në përkufit e vendit? Pse nuk keni mundur të identifikoni vendodhjen e tij? Ministria e Brendshme, përkatësisht policia, për të bërë sigurimin fizik të zotit Gruevski që ai të vuajë dënimin me burg, është pritur që ne të posedojmë aktin e referimit nga ana e gjykatës. Në momentin kur ne kemi marrë aktin për referim që ai të vuajë dënimin me burg, që të garantojmë prezencën e tij fizike, policia është vënë në lëvizje dhe i ka konsumuar të gjitha veprimet, edhe operative, edhe hetimore që të mund të dhe personin në fjalë ta siguroj që të mund të dhe të duaj dënimin në veprë. Nuk kemi mundur që paraprakisht të sigurojmë prezencën e tij fizike për të vojtur dënimin me burg, pa pasur bazë juridike përkatësisht pa aktin e referimit. A keni informacione se ku ndodhet për momentin Gruevski? Ministri i Brendshëm, zoti Spasovski, ka realizuar biset me homologun e vetë të Hungarisë dhe është konfirmuar që ndodhet në teritorin e Hungarisë. A keni kontaktuar me autoritetet e Shqipërisë dhe çfarë ju kanë thonë? Shërbimet e Ministrisë së Brendshme të Maqedonisë kanë komunikim të vazhdueshëm me shërbimet e Ministrisë së Brendshme të Shqipërisë dhe është konfirmuar që ka kaluar kufirin shqiptar për të drejtuar në malë të zi dhe kjo është e konfirmuar nga autoritetet e Shqipërisë. Gruevski, me cilën datë është futur në Shqipëri? Ne nuk mund të flasim për datën kur është futur në Shqipëri, por kemi të konfirmuar me autoritetet shqiptare datën kur ai ka kaluar kufirin Shqipëri-Malë të zi, është data 11 nëntor. Nuk kemi informacione shtes, jemi në drejtim të grumbullimit të informacioneve prej kur ai ka kaluar në territorin shqiptar dhe cilat veprime ka ndërmarrë dhe atje, po bëhet fjalë edhe për një bashkëpunim midis dy policive të dy vendeve respektive. Zotri Nuhiu, a mendoni se MPB në këtë rast ka dështuar duke mos kapur ose identifikuar Gruevskin? Në rast të parë ne si ministri kemi qëndrimin se nuk kemi të interesuar që të kemi një polici që do të veprojë mbi baza arbitrariteti, por do të veprojë në kuadër të kushteve të një demokracie të mirëfillt dhe në këtë drejtim ne jemi të interesuar që të respektojmë edhe kuadrin ligjor edhe kuadrin institucional në rastin konkret, kur bëhet fjalë për një person të gjykuar, i cili të duhet të sigurohet për të vuajtur dënimin me burg, ne e kemi të nevojshme që të vëmi në lëvizje për të siguruar fizikisht zotin Gruevski që të kemi aktin e referimit nga ana e gjykatës. Kur MPB e ka marrë aktin e referimit nga gjykata? Ministria e Brendshme aktin e referimit e ka marrë nga gjykata me datën 11 nëntor. Dhe më njëherë shërbimet janë vënë në lëvizje. Sa sigurim policor ka Gruevski? Ai ka pasur antar të drejtorisë së 6. Antarët e drejtorisë së 6 kanë detyrë sipas aktit për sistematizim të vendeve të punës, jo për të ndjekur zotin Gruevski, por për të garantuar sigurin fizike të ti nga ndonjë sulm që mund të vijë nga personet e tretë ose nga rrethana
të caktuara. Sigurisht që shërbimet e mbrojtjes së brendshme do të marrin në pyetje, ndoshta edhe ata edhe kanë dorëzuar shënime zyrtare, por varësisht prej hetimeve që po zhvillohen në kuadër të sektorit për sjellje dhe standarde profesionale dhe hetime kriminalistike, do të konsumohen jo vetëm deklaratat dhe pozitat e ndryshme që lidhen me skenaret e mundshme të ratisjes së Zotit Gruevski, dhe në këtë drejtim po përmend se hetimet vazhdojnë, pa pasur një grumbullim dhe një sistematizim të fakteve nga këto hetime që po zhvillon ky sektor, ne nuk mund të dalim për të lutsuar se ndonjë shërbim kuadrit të Ministrisë së Brendshme ka qenë ose jo involvuar në këto skenare. Nuk mund të themi tani për tani se ndonjë punonjës i policisë ka marrë pjesë në logjistikën për aratisin e Zotit Gruevski, ose për të ndihmuar në krijimin e skenarit, ose implementimin e skenarit për ikjen e tij. Në këtë drejtim do dua edhe një herë të përfundoj se Ministria e Brendshme për këtë çështje komplekse ka urdhëruar sektorin për sjellje profesionale dhe standarde dhe hetime kriminalistike për të konsumuar të gjitha aspektet, të gjitha zërat, të gjitha indikacionet, për të analizuar pozitën e secilit shërbim e çdo punonjësi që eventualisht do të mund të ishte involvuar në skenaret për ratisin e Zotit Gruevski. Në këtë kontekst, ne si Ministri inkurajojmë edhe Prokurorinë Publike që në kuadër të kompetencave të veta, tani më edhe po zhvillon hetime për aratisin e Zotit Gruevski. Zotri nuk jua, do të thotë kjo se keni filluar hetime brenda në MPB? Sigurisht, ato po e them që Ministri i Brendshëm, praktikisht ne si udhëheqës të Ministrisë së Brendshme, kemi kërkuar nga sektori për kontrol të mbrendshme, për sjellje profesionale dhe standarde dhe hetime kriminalistike që ti konsumoj të gjitha mundësit që eventualisht do një shërbim i Ministrisë së Brendshme ose do një punonjës i Ministrisë së Brendshme ka ndihmuar në krimin e skenarit ose në implementimin e skenarit për aratisin e Zotit Gruevski. Për pos hetimeve që bëhen brenda Ministrisë së Brendshme, ne inkurajojmë dhe kemi përshëndetur po ashtu edhe hetimet që zhvillon Prokuroria Publike për rastin e aratisis së Zotit Gruevski për të parë edhe mundësinë eventuale të kyçjes jo vetëm të punonjësve të policisë, por edhe të njerëzve të tjerë të cilat janë jashtë kuadrit të ministrisë tonë ose të institucioneve tjera të sistemit, ose personat të cilat nuk kanë asnjë status në organet e sistemit të shtetit. Çfarë bën MPB tani? Çfarë masash po ndërmerrni për të kapur Gruevski? Kto janë tani më janë çështje komplekse sa i përket Zotit Gruevski. Tani më janë aktivizuar edhe shërbimet e Ministrisë së Drejtësisë, Ministrisë së Jashtme, dhe ne jemi komplementar në ndërmarrjen e këtyre veprimeve, sepse kërkohen procedura që cilat duhet të ndiqen së bashku me institucionet tjera të qeverisë së Maqedonisë. Zotri Nukiu, faleminderit që ishit pjesë e intervistës speciale në TVM2, shpresoj se takimi jonë i ardhshëm do të jetë me më shumë informacione në lidhje me kapjen e Gruevski. Faleminderit që ishte me ne. Të nderuar shikues, ne takohemi sërish në terminin e zakonshëm të dielën pas lajmeve qendrore në TVM2.